Tash jemi në një tjetër moment, është koha që ta zbulojmë kush do të jetë banori i ri që do futet sonde në shtëpinë e Ismajom. E ndjekim klipin e tij prezantues dhe do kthehemi përsëri këtu në studio. Unë jam Xheladin Seferi, vim nga fshati Haraqin, Haraqina e Madhe, vinë me ndërtim, edhe këtu ka marrë dhënë për me pru vajza sa ma shumë, se ndoshta si ti njone vinë edhe ma shumë. Prezë gjithë shka. Po i kam përsjena. Mergimi. Si dijet jetës. Ja lanë kohës të gjithën. Gjithë shka. Shka së mundet me ndodhë këtë jetë? Nuk mund është me thonë që së ndodhë. Asë një anë. Më shifë sa ma shumë. Të dijet. Pjeshkët. Nën peshë. Çaj. Dorë më mirë. Kam dash më bëhe berber. Më pëlqen trupi, lokët, gjithë shka. Publik i dashur, jemi rikthy përsëri pas klipit prezantues, patë mundësinë me u njoftu me banorin më të ri të Ismajom, të cilin e presim me një duar drugitje shumë madhe. Xhalo! Përshëndetje, Xhalo. Mirë se erdha në këtë studio, Xhalo. Faleminderit që më keni marrë pjesë e këtij Ismajom. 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 Respekte për juve, për Valorin, për Antigonën, për të gjithë këto. Xhalo, çka kemi na dhuru brenda shtëpisë së Majom? Unë kisha dhuru me ardhmë shumë shumë gota këtona, edhe vajza, për ata ka marrë dhoni. Okej, masi e përmene, it's my love. Mos e ki menjën të dashuria, mos dënë me na u dashuru aty mrena pa ire? Po nuk dhije dashuria ven, si rufeja. Nuk dhije. Cila është arsia që t'ka shty mas shumë ti me marrë pjesë në këtë format? Po, që jo t'ash edhe me heret me ardhë shumë shumë gota këtu në dhe vajza, edhe unë e për ata ka marrë këtu. Qëpar komente kene?